sot pra në emër vërtet me rastin e 2 vjetorit të vdekjes së të ndjerit me Mehmet Reçica, jemi mbledhur përsëri pranë varrit të tij për të përkujtuar me pietet personalitetin e tij dhe në shenjë nderimi e respektit ndaj jetës dhe veprës së tij për t'ia zbuluar këtë pllok përkujtimore në mënyrë që emrin dhe veprën e ftojmë prindin, pra babain Sabet Reçica dhe përfaqësuesin e shtabit të përgjithshëm të TMK-s, nën kolonel Fadil Begun, që ta bëjnë shplakin, ta bëjnë zbulimin e plakës përkujtimore. I ftojmë pra që... kushtuar mësuesit Mehmet Reçica. Me dhëmbje të madhe në zemër, por ball lart e krenar që të patëm, kujtojmë 2 vjetorin e rënjës së mësuesit, edukatorit e ish drejtorit të shkollës tonë, Mehmet Reçica. Kujtojmë atë ditë të zezë shkurti, kur dora katile ta shuajti jetën në mënyrën më mizore. Në ty mësues i nderuar, armiku pa luftetar të zjartë të pendës shqiptare, që do të mbilte urrejtje të pafund për armikun tek filizat fatosat e ardhshëm. Me respekt kujtojmë punën tënde të palodhshme dhe djersën e pakursyer për edukimin dhe arsimimin e brezave të rinj. Ishe edukator me plot kuptimin e fjales, janë krenar ata nxënës që patën fatin të ulen në bankat e shkollës e ti i nderuar të jesh mësues i tyre, tek të cilët ju mbollët shkëndijat e dritës dhe të diturisë. I ndjeri mësuesi Mehmet Reçica ka punuar mjaft shumë në përparimin e fshatit tonë, e posaçërisht për rregullimin e shkollës ku ai punonte. Duhet mos harruar kontributin e tij për sjelljen e ujit në shkollën e Vranidollit dhe të Besisë, ku sot shuajnë etjen më së 1000 nxënës. Ishte ndër të paret që mori iniciativën dhe së bashku me nxënës punoi për zbukurimin e shkollës, mbjelljen e fidaneve të ndryshme që sot i ashtojnë bukurinë dhe modestinë shkollës tonë. Mësuesi Mehmet Reçica ka qenë iniciatori kryesor për pambarësimin e shkollës së Vranidollit nga shkolla AM në Besi, si dhe për emrimin e saj me emrin e Nobelistës dhe humanistës së madhe shqiptare Nëna Terezë. I ndjeri ka punuar që nga viti 1975, njëherë si arsimtari biologjisë, si mësues klasor e së fundi ishte drejtor i shkollës Nëna Terezë në fshatin Vranidoll. Andaj me të drejt mund të themi se me ty mësues krenohet fshati, shkolla ku ju punuat për 25 vjet me radhë. Me ju krenohet atë dheu Kosova, për të cilin u derdh gjaku juaj e shumë trimave të tjerë që jetën ja falet atë dheut për të mos vdekur kur, por për të mbetur yll dritën në pafundësi. E rënd është vdekja jote, në kohën kur më së shumti ju deshte familjes, shkollës tonë atë dhëjut. Po këtë shkrim përkujtimor, po e përfundoj me fjalet e tua, se a ka vdekje më të shenjt e më të mirë se të vdiset për lirin e atë dhëjut? Nga thëllësia e nën tokës më bëhet sikur e dëgjoj zërin tënë të ngrohtë dhe fjalen jo. Lavdi i qoftë veprës dhe jetës tuaj, i pavdekshëm do të jesh në mendjet dhe zemra tona. Ju falënderit. Qytetar, të nderuar pjesëmarrës të këtij ceremoniali.
Edhe pse kaluan 2 vjet nga dita kur u vran nga dora e zezë serbe, bashkëtari, kolegu, veprimtari i nderuar Mehmet Reshica, nga mendjet e nga zemra tonë nuk do të largohet kur personaliteti i tij. Shëmbëlltyra dhe vlerat e tij si një njerëz i paisur me dije, përvojë, i brumosur me dashuri për arsimimin e gjeneratave të reja dhe me një vullnet e gatishmëri të çelikt për angazhim, punë, aktivitete në dobi të mesit ku jetoj dhe përgjithsisht në rrethin dhe Kosovën tonë. Duke pas parasysh se njerëz si ky, të ngritur e të arsimuar, patriot e vizionar, të etshëm për dije e përparim, të gatshëm për vetmohim e sakrifica të dashur e krenar, gjithmonë na duheshin dhe ishin të pandashëm kudo në punën tonë, ne si bashkëshatar që ishim kudo kishim në ballë të aksioneve edhe në momentet më të rënda e më të vështira për çështjen tonë madhore. Ishin çaste të rënda ato ditë e muaj të viteve 98-99, makineria ushtarake serbe ishte vërsulur mbi trojet tona, por edhe pushka jonë, e rezistenca dhe qëndrueshmëria jonë sa vinte shtohej dhe organizohej. Edhe Mehmeti, me një gatishmëri të rrallë, u tregua aktiv në organizimin e një rezistence të armatosur, sidomos në formimin e shtabit për mbrojtje të fshatit, ku edhe pranoi detyrat më të rënda e më përgjegjësi, pavarësisht prej rrezikut e sakrificave që nënkuptohen. Andaj edhe sot, 2 vjet pas vdekjes së tij, kur po e bëjmë zbulimin e pllakës përkujtimore, pranvarrit të tij, malli dhe dhëmbja s'ka si të na largohen e të mos na rënojnë edhe më shumë kur kuptojmë faktin se iku na shkoi e vdiq në kohën kur më së shumti na u desh e patëm nevojë për të. Kur ky popull po gëzon lirinë për të cilën aq shumë sakrifikoi, lirinë të cilën Mehmeti, edhe pse e meritoi, nuk po e shijon. Nuk priti ta shijoj, nuk priti ta gëzoj lirinë e këtij populli. Por ne mburemi se në zemër, me mendje, me trup e së fundi edhe me gjak, ishte në shërbim të lirisë e popullit të kësaj toke. Prandaj, i nderuari Mehmet, kujtimi për ty do të jetë i përjetshëm, malli, dashuria e respekti që patëm për ty, kur nuk do të nashuhen. Bujaria, ideali dhe këshillat e tua do të jenë të pavdekshme për ne, gjithmonë ndiheshim më të fort e më të pathyshëm në pranin tënde. Në çdo qast, edhe në ato më të rëndat e më të vështirat, fjalët tuaja të qelluara na trimëronin e na ngritnin moralin, na shtonin vëzbesimin e na japnin forcë për të qëndruar e për të ecur përpara drejt realizimit të idealeve tona kombëtare. Pikëllimi është i thellë, dhëmbja është e madhe dhe edhe pas 2 vjetësh nuk po na zbe, vetëm për veprën tënde fisnike, misionin tuaj njerëzor e kombëtar do ta vazhdojmë edhe më tutje. Pushoj qetë në atë botë, në atje të përjetshme, sepse ne, edhe me besimin në të mallin Zot, me një organizim edhe më të mirë, me një vetbesim edhe më të fort, e me ndjenin e bashkimit dhe të afërsisë sonë, do të qëndrojmë të pathyshëm në rrugën tonë drejt idealeve tona, drejt pavarësisë e Kosovës. E pavarësia është ideali edhe i të gjithë dëshmorëve, ishte ideali edhe yti, i nderuari Mehmet. Pushon në qetësi, i nderuari Mehmet, në njëhien e kësaj plake përkujtimore, e cila, përveç se do të hjeshoj varin, do të angrej emrin të në pavdeksi dhe do të bëj të përjeqen veprën dhe emrin tuaj. Dhe në këtë rast, në emrë të gjitha strukturave të fshatit, të përshëndesim edhe njëherë me mburje krenari. Lam të mirë, Mehmet, lam të mirë dhe gjithë shprejhje e pushem në botën e përjeqme, të qoftë për nderë kjo lapidar dhe respekt emrit veprës jetës dhe vdekjes suaj. Lavdit e qoftë. Përkujtimore e përshëndesin edhe këto delegacione. Në emër të shtabit të përgjithshëm të TMK-s dhe realisht të komandant Dajës, ceremoninë e përshëndet nën kolonel Fadil Begu. Në emër të delegacionit të Partisë Shqiptare Demokristiane e përshëndet një delegacion i kryesuar nga Hamid Selimi. Gjithashtu këtë ceremoni e përshëndetin edhe një grup kolegësh nga organizata UNDP, grup kolegësh pra të vajzës e Mehmetit të Violetës. Ceremoninë në mënyrë të veçantë përshëndet edhe drejtori i shkollës fillore Nezmi Mustafa në Besim Mehmet Llona në emër të kolektivit të shkollës. Gjithashtu, këtë ceremoni e përshëndetin edhe një grup nxënësish të shkollës së mesme bujqësore Abdul Frashë në Prishtinë.
Kosova ime, Kosovën e kam në zemër, zemrën e baj me dorë. Pezimet e bukra i recitoj për mësusin dëshmor. Kosova është e bukur, ka fuqi martire, fëmisi të si flutur, kur zilen në piklime. E tashur është Kosova, i veqon fëmisi e tim, ajo i përkthej zera dhe i përqafon si ber. Delegacionet, rëndeve dhe të mund që të parakalojnë pronë.